Për herë të parë pas 4 vitesh, ish kryeministrit Sali Berisha i pritet fjala pasi ka kaluar limitin kohor në parlament. Koha mbaroi zoti Berisha, faleminderit ulu. Jo skam askin sekond për askënd. Lutem zoti Berisha. Zoti Berisha, lutem. Të lutem ulu. Jo, nuk lejet. Nuk lejet, ulu zoti Berisha. Zoti Berisha, ulu, mos më detyro që në këtë seancë të vazhdoj aplikimin e masave që parashikon rregulloria. Në fjalimin e tij 20 minutësh, Berisha tha se majoranca e Tiranës është ligjore, por e ka humbur betejën morale të saj, sepse 2.4 milion shqiptarë në 25 qershor e refuzuan ta votonin. Konstaton menjëherë se ka zi në fytyrën e tyre. Ekziston kushtetuta morale e njeriu. Ekziston kushtetuta morale e kombit. Ju jeni fitimtar humbës në të mdhenjë historinë e këti vendi. 2.4 milion shqiptar dhe sa përfaqësojnë ata të tjerë që janë në moshë të votimit, ju ndëshkuan. Berisha akuzoi sërish kryeministin si të përfshirë në trafikun e drogës, ndërsa investitorët e huaj nuk investojnë, sepse në Shqipëri nuk është klima e duhur. Na priska, gjë në Kalat Dodz, na Librazhdi, gjë në Frashe e Delvin, tunelit e ushtris, depot e rezerva e shtetërore, janë të vullosura, dyllosura me mira tonelata drog që presin për të shitur. Me ish kryeministin replikoi ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj, i cili u shpreh se Partia Demokratike është në harmoni me shpifjen. Se ti je personi që na ke kujtuar gjithnjë shprehjen e famshme, vërtet hajduti kapeni hajdutin. Vetëm ky e di pse ne në pushtet qëngemi në panik. Ndërkohë që ju në opozit qëngeni në harmoni me shqiptarët. E vërtet, në harmoni, por do të thoshja me trillimin, shpifjen dhe baltë. Xhafaj tha se sfida e Shqipërisë është arritja e standardit evropian për sa i përket rendit dhe sigurisë. Arritja e standardit të vendeve të BE-s për sa i përket rendit dhe sigurisë publike në shërbim të qytetarëve është sfida e kësaj qeverie për 4 vitet e ardhshme. Xhafaj tha se ministria do të hartojë një plan ambicioz me 10 pika kyçe për të bërë të mundur arritjen e këtij standardi. Faleminderit. Faleminderit Xhafaj. Fjalën e ka